Territori shqiptar për datën 11 maj 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të ndryshueshme me alternime mes vranësirave, kthjellimeve dhe rreshjeve lokale në disa zona. Paraditja do të ketë vranësira dhe rreshje shiu në zonat veriindore dhe lindore, ndërsa pjesa tjetër e territorit do të ketë kthjellime dhe vranësira të pakta. Pasditja vijon me moto qëndrueshëm dhe intervale me diell, sidomos në jug. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 10 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 24 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 5 deri në 7 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Diti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë mesatar rreth 6. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:19 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:55 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 15 deri në 22 gradë Celsius. Kukës, 12 deri në 19 gradë. Peshkopi, 13 deri në 21 gradë. Tiranë, 18 deri në 24 gradë Celsius. Durrës, 16 deri në 21 gradë Celsius. Kavaj, 15 deri në 22 gradë Celsius. Elbasan, 17 deri në 24 gradë. Berat, 15 deri në 24 gradë Celsius. Korçë, 10 deri në 20 gradë Celsius. Vlorë, 15 deri në 23 gradë. Gjirokastër, 15 deri në 24 gradë. Sarandë, 16 deri në 24 gradë Celsius.